I rëzajshme xhipat e Unikës, baba i tij në Unik tu punu. Që si dallaverxhije Albini. Po. Dallaveret madhe ka po, ka bo Albini që ja ja prishi kumarin PDK-s me Serbi, ja prishi pazarin e presidentin. E po thotë Trepçës, a? Ja ka prish pazarin a? Trepçën. Po a? Vučići i kish dhonë 1 miliard e 600 milion. Media serbe po thojnë, ata për sa po rrehen për ditë në parlament. Edhe Sadrik, Për me rrëzu Albinin. Po tash edhe njëherë. Opozita rrëzoi Albinin tash. Jo, jo. Po, po. Opozita s'ko faj. A e di kur thej ke PD klysha, LD klysha, A klysha. E tash ti, hajde jepni votat. Mirë e ka bo opozita. E, jo që keni thonë, e jo që keni thonë. Ky ka shi dy gra për që vetin aty. Kër, kër ti, ka dhe ma, rrëkë dhe që tonë. A PD kuqa, PD kuqa pas ka dhimë që ka thonë, he, o ti. PD kuqa që ka thonë Vetëvendosja, të ka dhimë, Rexhep Selimi është i Vetëvendosjes. Unë jam lut katrit, inshallah, Allah lutna sot, dhe gjithë lutna, inshallah lirë unë se janë pa fajshëm, të katrit. E këta vend, këta bojnë lutje, këta mashtrus, me Albin Kurtin bojnë lutje, u dënofshin. Ja, unë kam thonë inshallah jo, ja, unë kam thonë inshallah jo. Shukria, ja pas ka si zoti menën, po thotë inshallah s'dënohen, ne e konë këtë LDK, tash u kthyn Vetëvendosje, po. Tash po thot, inshallah s'dënohen, një ditë ka me thonë malesha kuku për mu që i kum lajnë Vetëvendosje te tash. Që ky ka me ropi. Besën po të japi. Siguron, se unë 2 muaj ditë me jesë. Besën po të japi, nëse del një maj mirë, maj meq, ma dhe tarë Albini, ka me votu. Këtu unë jam e po një s'ka ma dhe tarë, ma patriot, ma dhe tarë Albini. S'ka. Ua ka dalë se pe kres një burë, se do burë. Ha? Valla e dhe me më rrej, sot të shekë një nisë. Po, valla, unë po thëmë, hej, veç është, veç është, e kam shek se pa rresë e kësha lonë. A, më në shapo, ti maj vjetër je. O, i kom një dy ditë me për qëta. O, për të kom qetë pikën e keqe që s'guxo ky me më kthy dorë. Jo, a? He, me të vërtet, Ja, pikë keqe jo. Atërën që studio ku ka pasën, pa rrende ti budot. Kur far pikë e keqe të Unë e kam, e kam edhe një surprizë sonte interesante, ja ku ftu dhe një këngëtare, është për me ja bo shyret, edhe u menua me ja vlo surprizë, po ju e po, të më diktu se jeni dreqën. Edhe të leq jeni, po edhe jeni të meqëm. A e ftojmë sonte është një këngëtare interesante me ngu një kongë, a ban? Qysh? Një këngëtare ja kum thirr me knu një kongë. Këngëtar? Po, këngëtare. Po, po, pse jo? Hajde e ftojmë me neve sonte Linda Morina, e ftojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Çka kemi thonë bazës shuk se tu ka idhun që pja kënë Hashimi? A ki dy fjalë me ja thonë bazës shuk? Mos u shet. Mos u shet. Ha? A ki me thonë diçka? Që kjo është shuka? Po, baza shuka që kjo, po. Baza shuka, afro. Kjo rani me llushë të Kjo ma, jo ma. Afro, po afro se jemi qenë dy fjalë ku me të thonë. A mund të Çka, çka, kush me bi thonë? Çka do? Linda po do me thonë diçka. Çka ka me më thonë, bre? Afro, afro pa. Linda, çka ki me thonë që bazë shuk? A pja kënë në Albinin sonte? Ta të vetëvendosjes tuten, i din sherret e veta i ikën zo ma larg. Po, a? Se di vetën që... Fol ma fort, fol ma fort. Apo një njerë? Jo, nuk një.